Rreth një vit më parë, drejtuesja e sektorit ligjor në Bashkinë e Durrësit, Dalina Bucaj, tha dorëheqjen pasi u vendos në krye të drejtorisë rajonale të tatimeve. Që nga ajo kohë, ky vend ka mbetur vakant. Megjithëse është pallur një konkurs për këtë post, dy procedurat e para, ngritja në detyrë dhe lëvizja paralele, duket se kanë dështuar. Ndërkaq, Bashkia e Durrës ka publikuar një njoftim zyrtar ku bën me dije se pranohen edhe kandidaturat nga jashtë shërbimit civil, duke vendosur si afat përfundimtar datën 10 dhjetor. Sipas autoritetit vendor, në përfundim të verifikimit ka rezultuar se nuk ka kandidat për vazhdimin e fazës së dytë të konkurrimit përmes procedurës së lëvizjes paralele dhe ngritjes në detyrë. Procedura është e hapur tashmë edhe për kandidat nga jashtë shërbimit civil. Afati I dorëzimit të dokumentave ka qenë dita e djeshme, ndërsa mbetet për të parë nëse kësaj here do të mund të shpallet dikush fitues që do të vendoset në krye të drejtorisë ligjore në bashkinë e qytetit bregdetar.